Gjithçka, do më thënë, edhe emri ishte në shqip, slogani të tjera, dhe kam kërku në fjalore një fjalë shqip që edhe të godasi, edhe të jetë pak bold dhe plot, dhe të mbahet mend, memorizohet. Dhe rastësisht në fjalor kam has fjalën bajza dhe kam kërku që dhe pa shpjegimin, pra, që ishte një shpend, dhe më pëlqeu dhe ky krahasimi, është një shpend i zi me ballin dhe sqepin e bardhë dhe thash: "Ok, ky mund vi dhe një si reflection, si një reflektim i një veshje veshjes, modeste, pra, që po, ke në fokus. Pra, dhe balli me sqepin, pra, të shpendit, në këtë rast reflektojnë, dhe më thënë, siç ne muslimanët, kur praktikojmë fenë ose kur jemi më devotshëm, Zoti hedh një nur mbi ne, mbi fytyrat tona. Pastaj, jo vetëm kjo, bajza vjen edhe si bëjzë nga gegnishtja, bajza. Dhe thash: "Ok," thash, "unë do vazhdoj me këtë." Edhe në fakt brendi jot bën shumë zë.